Atëherë nuk kam çfarë të shtoj me tepër deklaratën e komisionerit han pas takimit të sotëm bilateral që kishim këtu në Strasburg. Bashkimi Evropian, Komisioni Evropian është i kënaqur me progresin që ka shënuar Kosova në përmbushjen e të gjitha kriteret e parapara me udhëfyesi për liberalizimin e vizave. Sidomos është e kënaqur edhe me progresin që është bërë në përmbushjen e këtyre 8 rekomandimeve të fundit që kishin mbetur nga raporti i fundit i Komisionit Evropian publikuar në datorët e vitit të kaluar. Dhe tani me të drejtë edhe në Kosovë, po edhe brenda Komisionit Evropian është krijuar një momentum krejt tjetër, një momentum pozitiv i cili me siguri që gjatë javën në vazhdim do të pasohet me veprime konkrete drejt dhënjes së rekomandimit fillimisht, pra marrjes së iniciativës ligjore nga ana e Komisionit dhe pastaj edhe si thuash një intensifikimi të takimeve me shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, sepse pas dhënjes së rekomandimit dihet që edhe shtetet anëtare të Bashkimit Evropian, pra Këshilli i Bashkimit Evropian duhet patjetër ta miratojë një vendim të tillë e pastaj të merret pëlqimin e Parlamentit Evropian e kështu me radhë. Mirpo për të gjitha këto çështje ne kemi diskutuar sot me komisionerin Han, kam diskutuar edhe me nënkryetaren e Parlamentit Evropian me zonën Ulrike Lunacek, e cila është raportuese për Kosovën, dhe do të jemi në kontaktet e vazhdueshme për të bashkërenduar veprimet tona në këtë aspekt. Ministër, komisionari Han sot ka thënë se është diskutuar për hapat e mëtej në procesin e liberalizimit të vizave për Kosovën. Për çfarë hapash bëhet fjalë tani? Po, ju si që dini, gjatë muajit të kaluar në Kosovë ka qëndruar edhe një mision tjetër vlerësues i përbërë nga ekspertë shtetëvantare të Komisionit Evropian të cilët kanë vlerësuar për mbushjen e këtyre 8 rekomandimeve të fundit. Ne kemi marrë ato raporte nga këta ekspertë dhe raportet janë pozitive, mirë po tani i takon Komisionit Evropian që t'i bëjë një prezentim për para shtetet antare me të gjetrat e fundit, dhe si pas informacionet të mija, ky prezentim nga ona Komisionit Evropian do të bëhet qysh nesën në Bruxelles, dhe do të shofim pas taj reagimet e shtetet antare, sepse mos të harrojmë, gjithmonë duhet ta kemi parasysh. Po flasim për një proces tepër sensitiv për shtetet anëtare të Bashkimit Evropian për procesin e liberalizimit të vizave, që në këtë rast nuk bëhet fjalë për Kosovën, bëhet fjalë edhe për shtetet tjera siç është Gjorgjia dhe Ukraina. Mirë, po flasim në një periudhë më delikate të mundshme, në krizën më të madhe të refugjatëve me të cilën është ballafaquar ndonjëherë Bashkimi Evropian dhe shtetet anëtare. Kështu që duhet të jemi shumë të kujdesshëm në pritjet tona, në menaxhimin e pritjeve tona dhe në menaxhimin e çfarë do rezerve që mund të dalë edhe me tutin e kadër të këtij procesi nga shtetet anëtare. Mirë po jam i sigurt që puna që është bërë, serioziteti me të cilën Kosova i ka ndërmarrë reformat në përmbushjen e këtyre gjitha kriterat të cilat me të vërtetë kanë qenë shumë të vështira dhe procesi i gjatë në për të cilin kemi kaluar, i cili ka rezultuar me sukses të plot, do të merret parasysh nga shtetet anëtare dhe mendoj që ato do ta japin për krajin e tyre kundrejt Kosovës dhe kundrejt këtij procesi me transition për qytetarët e Republikës së Kosovës. Pra fillimisht do të kemi prezantimin e të gjitha të fundit nga ona e Komisionit Evropian për para shtetet anëtare, pastaj reagimet e tyre dhe në përputhje edhe me qëndrimet e shtetit anëtare, pastaj Komisioni Evropian do ta marrë iniciativën ligjore për ndryshimin e rregullores për qytetarët e Republikës së Kosovës, e cila mundson që Kosova të futet në listën e bardhë të shteteve që kanë të drejtë të qarkullojnë pa viza në zonën Schengen. E pas dhe në stiro rekomandime, atëherë duhet pritet momenti i duhet që një gjë e tillë të votohet në Këshillin e Bashkimit Evropian, pastaj pëlqimi në Parlamentin Evropian në muajt e mëvonshëm, mirë po siç e dini në Parlamentin Evropian Kosova ka mbështetës të fuqishëm dhe nuk kemi as pak ndonjë lloj droje se mund të ketë zhagitje ku bie puna tek votimi në Parlamentin Evropian, sepse një gjë të tillë kemi parë edhe me rastin e marrjes së pëlqimit për zbatimin e marrëveshjes së stabilizimit dhe asociimit, ku Parlamenti Evropian ka qenë mjaft eficient dhe mjaft i shpejt në dhënien e këtij pëlqimi. Qartë, por ajo çfarë u intereson konkretisht qytetarëve të Kosovës është se a do të ketë liberalizim të vizave si vjet? Unë jam shumë i bindur dhe që nga marrja e detyrës time si ministër i Integrimit Evropian të drejtën rëndësi shumë të madhe i kam dhënë këtij procesi duke ditur nevojat praktike të qytetarëve tanë, se sa ndoshta
një aspekti shumë më të rëndësishëm në aspektin legal dhe kontraktual, siç ka qenë arritja dhe nënshkrimi i marrëveshjes së stabilizimit të asociimit dhe hyrja e saj në fuqi gjatë këtij viti dhe tani që kemi filluar me zbatimin e saj në praktik. Mirë po, qëndroj dhe jam i bindur që një gjë e tillë do të ndodhë gjatë këtij viti, ashtu siç kam thënë në vitin e kaluar, unë e qëndroj besnik të deklaratave të mia bazuar në punën që është bërë. Jam i bindur që pavarësisht vështirësive që i përmenda më herët, pavarësisht momentumit mjaft të vështirë në Bashkimin Evropian dhe tek shtetet anëtare, jam e sigurt që qytetarët e Republikës së Kosovës gjatë këtij viti, brenda këtij viti, do të lëvizin leshëm dhe paviza në zonën Schengen.